Ka thonë Muhammedi alejhi selam kur të viziton një të smut edhe ja thu këtë dua 7 herë, ka me shëru Allahu azze ve xhel prej krejt smujave, çfarëdo gjendje që të është, përveç në qoftë se i ka ardhë exheli. Domethënë, në qoftë se i ka ardhë exheli, nuk ka m'u shëru, përndryshe në qoftë se viziton një të smut edhe ja ban këtë dua me zemër, ka me shëru Allahu azze ve xhel me lejen e tina, në qoftë se ja përsërit këtë dua 7 herë. Ka thonë Rasulullah alejhi selam me thonë Es'elullah el-azim Rabb el-arsh el-azim en jeshfijek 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 Po ta them 7 herë, respekt për Rasulullah alejhi selam edhe lehtësim për ty me lejen e Allahut azze ve xhel. Thuja këtë dua atij të smutit që e viziton, Nashta të vjen marre me thonë të madhe, mirëpo mos ki marre musliman se ai ka nevojë për duanë tane. Po në qoftë se me të vërtet vjen marre prej njerëzve shumë që janë prezent, atëherë thuja në veti, ama në qoftë se viziton të smutin, mos e le pa e thonë këtë dua, ndodhë që kjo dua m'u bo sebep që m'u shëru ai. E kjo ish kanë mirësi për ty edhe për ta.